mbrojtje të dashur miq, mirëseret në kanalin tim në YouTube në kuzhinë me zërin Valbona. Unë kam vendosur sot të gatuaj një recetë për iftar. Pra për të gjithë besimtarët që po agjerojnë, ju uroj agjerim të lehtë dhe të mbarë. Dhe unë vendosa sot të bëj speca të mbushur, një gati me plot shije, por edhe i shëndetshëm. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam marr 500 gram speca që janë për mbushje dhe 300 gram speca tjerë që do t'i gri për t'i mbushur specat. Pra i takon 500 edhe 300, 800 gram speca. 650 gram domate të festa, i kam zgjidhur pak t'jen të buta. 450 gram qip të thot, ose 4 kukra qip. 250 gram mish të ngrirë, 150 gram orez, një tuf nëne qik, një tuf majdanoz, një hudër. Pra 5-6 tërbi, unë kam marrë një hudë zërë të plotë, sepse më pëlqen, se jep shumë shije këtij gatimit. Edhe piper, rigon, kripë dhe vaj. Fillojmë ngrirjen e qipës, pra në këtë mënyrë që më shikoni mua në kubik. Kemi thënë që për mbushjen e specave nuk ka nevojë që qipën ta ngrim shumë të imët, pra. Duhet të dalluar kubikët. Pasi kemi ngrirë qipën në kubik, po në këtë formë bëjmë edhe ngrirjen e specit, pra. E ndojmë njëherë për gjys, e ndojmë në shirita, në mënyrë që ta kemi më të letë prerë në kubik. Dhe më mbrapa, e ndojmë në kubik të vegjel, sepse ka shumë rëndësi prerja e rregullt e çdo përbërësi, në mënyrë që t'jenë edhe nga ana estetike edhe gjatë servirjes të jetë ok. Pasi kemi prerë edhe specat në kubik, tani vazhdojmë me domaten e pasojmë tek pjesa e bishtit. Dhe vazhdojmë ta përgatisim merengën. Mund t'i përgatisim edhe me salcë, por unë sot kam vendosur ta përgatis me domaten e freskët, sepse ka shijen më të mirë. Ja pra, sa mirë pastrohet lëvorja dhe hedh poshtë. Kështu vazhdojmë për të gjitha njëra pas tjetrës, pra pastrojmë pjesën e bishtit dhe vazhdojmë ta përgatisim me rendra. Kemi bërë edhe domaten me rende, tani do vazhdojmë me jersat. Do t'i bashkojmë të dyja bashkë, sepse përdesa kanë mu hedhë të gatimit për njëherë, nuk ka nevoj të njëmë të ndara. Dhe mundohem t'i grim imit. Kemi grirë dhe jersat, tani vazhdojmë edhe me hudrën, dhe është procesi fundit i grirjes, pra dhe i kemi bërë të gjitha gjërat gati. Këtë ja u rekomandoj në mënyrë që ta bëni gatimin më me dashuri dhe avash avash që t'i përkushtuhi që gatimet të dalin plotësisht, dhe njëkohësisht mos të digjen qepet, këto t'i përkushtuhi vetëm gatimit. Pasi keni bërë të gjitha gjërat gati, vazhdoni nga puna. Pra tani do vazhdojmë edhe me hudrën. Gjithmonë kemi thënë e shtypim në fillim dhe me mapa vazhdojmë me grirjen. Unë si duken shumë hudra, sepse kë gatim e don hudrën pak si piper, dhe më thonë ti në sasi më të madhe se sa në gatimet e tjera. Kemi vendosur tiganin në zjarë, hedhim sasin e vajt, do hedhim 5 lugë vaj, jo shumë të mbushura pra, sepse është edhe mish i grirë. Presim sa të ngrohet pak vaj dhe hedhim, sepse skuqet më shpejt, kjo është arsyeja, por mund ta hedhim edhe të dyja bashkë. Nuk prish punë fare. Dhe do vazhdojmë ta skuqim qepën deri sa të marrë ngjyrën që kemi thënë gjithmonë, ngjyrën e verdh në tarkë. Pasi të fillojnë më skuqë, do t'ja ulim gradacionin, pra nuk do t'ja skuqim në temperaturë shumë të lartë, në mënyrë që mos të digjet, po të skuqet mirë.
pasi qepa ka arrit në këtë maska, ka ma në gjyën që ne e duam, dhe në skuqo shumë mirë. Tani dhe bëjmë hedhje në mishit të gëllë. Edhe mishin e gëllë dhe ta skuqim deri sa ta shofim ne që është bërë mirë. Pasi kemi skuqur edhe mishin e gëllë me qepën mirë, dhe me thënë ju ka lagu komplet të akshtia e mishit dhe ka dalë undyra, pra shikoni. Në këtë moment, themi që janë skuq shumë mirë dhe do hedhim speca. Këtë dhejmë dhe skuqen e specave, deri sa dhe specit të skuqet mirë. Ja, pra dhe specat janë skuqur, shumë mirë, po thuaj se nuk ka lagështi fare se sigoni. Në këtë moment do ta kuptoni që i keni skuqur mirë. Tani hedhim domaten. Është domate e freskët, dhe gjithmonë, përmban aktivitet, do të t'ja hedhim një majë rrugë sheqer. Në mënyrë që t'ja ulim aktivitetin. Dhe qilla jonë dhe gatimit të dalin jo i fart, por e ande. Pra një maj e lugë, është kuga shumë e vogë, lukë kofti, sheqer. Dhe do t'alëm edhe këshu të zinë për disa minuta. Pasi e kemi zirë edhe domaten për 5-6 minuta, deri sa masa ju të bëhet e plot. Do ta llogorisim për sasinë e orizit në gjysmë litre ujë pra. Do ta shtojm në fillim sasinë e ujit në mënyrë që të jetë ngrohtë ku të hedhet orizit që mos na bëhet llaç. Pra hedhim 80 ml ujë. Dhe lëm deri në momentin që fillon të valoj. Në atë moment do të bëjmë hedhjen e orizit. Nikosisht, tani do hedhim edhe sasin e rripës që na duhet për gjithë. Një lugë gjelle plot. Do hedhim hudrat. Se po thuaj se avash-avash, po i vjen në fundi gatimit. Do hedhim rigunin, sasia rigunit dhe erëzave që s'mon kemi thënë është si pas dëshies, pra afërsisht një lugë qaj dhe sasia dhe pipirit është si pas dëshires, pra nuk ka në një mas fikse. Në të jetë një lugë kafeja dhe tani si shikoni që ka fillu të marrin valë, në këtë moment do të bëjmë edhe hedhjen e orizit. Gjithmonë pasi të kenë marrë valë, sepse tham, në qoftë se është e pavaluar, do të bëhet orizi qullë, kjo është arsyeja. Pasi e kemi hedhur orizin dhe ka fillu të valoj, hedhin edhe erëzat përfundimtare, pra majdanozin dhe nenexhikun. Sepse nuk ka nevoj shumë, se do të futet prap në furë. Pra tani është bërë gati mbushja e specave. E stakojmë nga zjarri dhe bëjmë gati të mbushim specat. Te kemi hequr nga zjarri dhe kemi hedhur komplet tek tava. Dhe do t'i mbushim specat një dhe nga një. Dhe kemi hedhur hudhren, erëzat e gjitha gjëra tek mbushja dhe nuk kemi nevojë fare që të specit të fusim asnjë gjë pra. Se janë të gjithë përbërës të bëjmë gati. Dhe nga tava marrim sasin e qelës dhe mbushim specat. Do ta vendosim njërin kështu, tjetrin kështu pra, tam. Si të kemi dëshirë, por unë i vendosi këtë model. Ju mund të vendosni drejt, si të keni dëshirë.
pra do ta mbush me mirë specin. Dhe do të mundohi që sasinë e gjelës ta keni në gjitha anët njësoj. Pasi kemi sistemuar mirë, do t'i kontrollojmë edhe një herë derisa specit e binë në fund të tavës. Në mënyrë që orizi që është brenda në spec të zihet mirë. Tani e kemi gati për furrë në furrën e pangropur në temperaturë maksimale dhe do t'a shikojmë deri në momentin që specit e piqet, do t'a rrotullojmë në anën tjetër. Pra, kjo është procesi. Minutat janë derisa specit e piqet. Kur ta shikoni se specat janë pjekur kështu, do ta heqni nga furra. Kjo ishte receta që përgatita për një iftar. Një recetë me plot shije, por edhe shëndetshme. Duke ju falendëruar shumë për ndjekjen që më bë dhe në qoftë se ju ka pëlqyer mënyra si unë përgatita, mos harroni të bëni subscribe dhe like te kanali dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Miru pafshim dhe agjërim të lehtë.